Ajo çka sot po shihet edhe si përplasje midis kryeministrit të vendit, Edi Rama dhe ambasadores së SBA-s në Tiranë Yuri Kim, shenjat e para i dha që nga momenti i hapjes së garës midis tre kandidatëve për kreun e ri të SPAK. Që me nisjen e këtij procesi gjatë muajit nëntor, gjatë thirrjes së saj për një proces transparent, ambasadorja Kim theksoi se përzgjedhja duhet të jetë pa manipulime nga ata që kërkojnë të bllokojnë ose ndikojnë në drejtësi, duke lënë të kuptohet se politika ishte e interesuar për t'i futur duart në këtë proces. Tani që kandidatët për kreun e ardhshëm të SPAK janë konfirmuar, është thelbësore që procesi të jetë transparent, në mënyrë që shefi i ardhshëm të zgjidhet në bazë të kualifikimeve dhe historikut, dhe të jetë i aftë dhe i vendosur për të intensifikuar luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Procesi i përzgjedhjes duhet të jetë pa manipulime nga ata që kërkojnë të bllokojnë ose ndikojnë në drejtësi, nga ata që preferojnë mënyrat e vjetra dhe përrjedhoi kundërshtojnë reformën në drejtësi. Taktika të tilla i përkasin një të shkuare që ka dëmtuar shumë. Një thirrje të tillë, ambasadorja Kim përsëriti sërish të mërkurën e 14 dhjetorit, duke i dhënë mesazhe të qarta politikës. Procesi i përzgjedhjes nuk duhet të ndikohet nga ata që kanë interes të kufizojnë ose manipulojnë hetimet. Ky është thelbi i reformës në drejtësi. Drejtësia duhet të jetë e verbër ndaj pushtetit. Prokurorët e gjyqtarët duhet i trajtojnë të gjithë si të barabartë para ligjit. Institucionet duhet të jenë të pavarura. Pas mesazheve paralajmëruese në Twitter, ishte kryeministri Rama, ai i cili kërkoi që edhe ndërkombëtarët të qëndrojnë larg këtij procesi. Jam plotësisht dakord me ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe boll me thashëthemet e katundit politik dhe mediatik. Kreun e SPAK nuk e zgjedh as qeveria, as foltoria, vulloria, fallgjoria, as ambasada jo, po një institucion i quajtur Këshilli i Lartë i Prokurorisë që varet vetëm nga antarët e vet. Sikurse edhe Yuri Kim, kryeministri pati këtë mesazh për Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Prandaj antarët të KLP-s të mos dëgjojnë askënd përveç kandidatëve, të mos lexojnë asgjë përveç biografisë profesionale të kandidatëve, të mos influencohen nga askush përveç se nga profili dhe performanca e kandidatëve. Ata japin llogari vetëm para pasqyrës së tyre dhe askujt tjetër. Të gjitha këto zhvillime vijnë edhe në një kohë kur ambasadorja Kim është drejt fundit të mandatit të saj në Shqipëri. Vetëm pak ditë më parë, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme njoftoi se procedurat e zëvendësimit të saj kanë nisur. Në përgjigje të interesimeve të medias gjatë gjithë ditës dhe për të shmangur çdo spekulim mbi heshtjen e Ministrisë së Jashtme, konfirmojmë se procedurat e zëvendësimit të ambasadores Kim kanë nisur zyrtarisht, ndërkohë që për emrin ambasadorit të ri, procedura nuk na mundëson të bëjmë komente. Por edhe pas këtij reagimi, vetë ambasadorja Kim deklaroi se do të qëndrojë pak më gjatë në Shqipëri. Unë kam 3 vite në Shqipëri dhe do të jem këtu edhe për ca më gjatë, por kjo është ajo që kam mësuar gjatë këtyre viteve që ka një sfidë të madhe këtu. Kjo nuk ndodh sepse Shqipëria unike është në mënyrë unikale e korruptuar, jo. SPAK së fundmi është në shinjestër të sulmeve, për shkak të dosjeve të nxehta që kanë në hetim, që mund të trondisin themelet e politikës. Aktualisht në tryezën e strukturës së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndodhen dosje të bujshme dhe mjaft të nxehta, si dosjet e privatizimit të ish kompleksit Partizani dhe ajo e Gërdecit, kallëzimi për ish presidentin Ilir Meta për lobingjet, dosja e inceneratorëve, koncensionet në Ministrinë e Shëndetësisë, sterilizimi dhe check-upi, dhe dosja Cezdia, afer ku dyshohet si i përfshirë edhe ish presidenti Meta.